Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi nga Tetova. Urime pavarësia. Faleminderit shumë gjithashtu. A ka atmosferë se po duket ose është hanit më gjatë ose po duket pak si zëmt? Qet. Tetova, qet. Po, Tetova sot është një ditë e zakonshme, pra nga ajo që kemi parë, një xhiro në rrugët kryesore të qytetit në orët e shme të mëngjesit. Nuk kemi pa asë një flamur të Kosovës, një mbetët të shpresojmë që është ende herët dhe që më vonë dështë atë të varët dhe të festojnë, praktikisht të gjashtë në vjetorin e pavarësisë Kosovës, është të diqme se në Tetovë gjysma e banorëve kanë prejardje kosovare, gjithësisht nga qytetet e Kaçanikut, Hanit e Elezit dhe të Serizajt. Mirë por ajo që jemi mësu të shomi pra gjatë fundjavës, por edhe gjatë festave të shtetit të Kosovës, banorët prej këtu pra është një trend që lëvizin shumë shpesh për në Kosovë, gjatë viteve të premte dhe gjatë fundjavës ka një kolon shumë gjatë në pikat kufitare Globoçit, Jashinës dhe Hani e Lezit, Vlac, nga qytetarët prej këtu cilët shkojnë në Kosovë. Nuk e dim se çfarë do të ketë gjatë orëve të mbrëmjes, pra në për barët e Tetovës, me siguri që ka ndonjë organizim, edhe pse nuk ka pas ndonjë njoftim në për rrjetet sociale, por sigur që do të ketë, pasi që shqiptarët e Maqedonisë janë bukur mirë të lidhur gusht me Kosovën dhe kosovarët. Po, gjithsesi nuk është edhe shumë e këndshme atë që të mos shohim mas pak atmosferë, me qenë se kjo tregon shumë faktikisht edhe për lidhjen që kemi si shqiptarë. Fatkeqësisht, me qenë se është një ditë e rëndësishme, siç është 28-në toni, ashtu edhe 7-1 shkurtë, kështu që ndoshta nuk është dashur që të mbetet edhe në dorë të bizneseve private, të lokaleve, ndoshta ish dashur me pas diçka institucionale dhe diçka një vëmendje pak më të veçantë sot. Pa tjetër, për atë që se di, në dhënë jam vetë kosovar, pra vinë nga Kosova, jetoj në Tetovë, në Maqedoni, edhe për mu si një kosovar është e dhimshme kjo që e shoh, pra nga ana e komunës Tetovës nuk ka pasur dhe një organizim të tillë, pra është sheshi këtu që gjendet prapa meje sheshi Tetovës, ku shpesher kemi pa për 28 nëntorë, apo për festa tjera kumëtare që janë organizu koncerte apo njarje, shënim të njarjeve të tila, por fatkitsisht nuk kemi pa ndë një organizim për pavarësin e Kosovës. Si që thashe dhe më herët, populli këtu në Tetovë është shumë i lidhur me Kosovën, por nuk e dim arsyen se pse fatkitsisht nuk është organizu asgjë në aspekt institucional. Me gjithë thatë, besoj që të gjithë ata që e duan Kosovën dhe duan të festojnë pavarësinë të gjenë mënyrat e tyre, qoftë mënyra private, për të ardhur në Kosovë për ta pa dhe për të shiju atmosferën që dhe të jetë atje sonë. Okej, Besian, ki marë në Kosovë me festu? Masë e veç nuk ka ndë një aktivitet në Tetovë? Pa të shimë, Kosova i hapë dyet, anim se ju nuk i keni vendosë asë të pak të në dhe një flamonë. Pa tjetër që po kemi organizu zbashku me shokët, pra me disa kolegë, një dhe tjemi sonte në Kosovë, munges të festës, pra si që e shif një dhe vetë, nështëta ju kanë arritur edhe pamu që ju kanë dërgu pak më herët, normal që një dhe të gjejmë në njërën tonë për të qenë sonte atje dhe për të festu pavarësinë e shtetit tonë Kosovës. Okej. Besian, faleminderit për gjitha detajet, po e shfrytëzojmë rastin me ta uru ty pavarësinë e shtetit Kosovës, 16 vjetorin e gjithashtu edhe gjithë shqiptarëve të Tetovës. Faleminderit të dhunja, uroj juve edhe gjithë shqiptarëve dhe shikuesve që na ndjekin tash. Faleminderit, shoh. Faleminderit, Besian.